Um, po, fillimisht, nuk mundëm me i me i uh, bo historike, mm. për shkak se jo një numëri madhë komponentës që e diktojnë një lojtë civilizime mërëna një teritorit sa këtu. Shqiptarët, fillimisht, uh, ndajnë me popujtë evropian lojnë e njëtë, apo një, lojnë e njëtë në zanafil të gjuhës. Filimisht, gjuha jo në thirët indo-evropiane, e cilja Uh, si e til, eksiston edhe të gjutë me format të ndryshme të gjutë tjera të Evropës. Uh, nj në më thënë, gjithë popit të Evropës e kanë derivojnë për gjuve indo-evropiane në mënyrën e tyre të komunikimi. Pastaj, uh, proto shqiptarët janë popull i formum brenda territorit të Evropian. Dhe më thënë, disa studius në bështesin teorin i lire, disa teorin thrake, disa tjerë Uh, kam gullin i lojësim biozi lirothrake, mi po si do qoftë të vërteta, ta është nuk po hynë në terma të uh, historik, uh, si do qoftë të vërteta, edhe thrakt edhe i lirët jënë popullë evropian. Do thë një në popullë që është formu brenda teritorit evropian. Tani, kërë kemi gjuhën që takojmë në bashkësinë e gjuhëvi në dërpjane që e fletë dhe shumica absolutë Evropës, edhe kë jemi në teritor brenda Evropën, kjo pa dushim edhe në djesin, edhe në aspektin politikë. Shqiptarët nuk e kanë uh, këtë ndjesin apo të qasjen pozitive nda Evropës, apo nuk kam bashketu me popujt tjerët e Evropës vetëm në, në, në periudat e fundit, nuk kam pas këtë pririje. Kjo prirje e toë të shumë aherët që nga antika dhe rinë kote vona. Për shumë, me invadimit e perandurisë romake, Shqiptarët uh, marrin shumë specifika kulturore uh, nga, nga uh, romanët në atë kohë, dhe kjo të regon që paka shumë kultura nuk ka pasë dhe një dalim në atë kuptimin njerëzorë, për shakë që është bërë një absorbim shumë i shpejt e elementëve kulturore që jenë përthidhë pastaj të, të kë, kë proto-shqiptarët në të kohë. Pastaj vjenë edhe kultura bizantine, që në gabim eshte për disa njerëzve qëllësot si një loj fuqie lindore, a është një zjatim i peradorisë romake, dhe u thënë e themelume për e tërë, ka, ka veprunë në konceptet e... e, e po të se të shumë të parafërta me përandorin uh, përandorin në nërmake në zanafil, gjuhët kanë qenë greqishtja dhe latinishtja që sërishtja në gjuhë evropianë. Uh, Dyshka tjetër, pastaj është kur kemi pushtimin apo invadimin osman, që kryot një farloj uh, përplasje mes një civilizimit përëndimor dhe disa nuansave dhe. që vijin nga lindja. Por me gjithat nuk është proces i krymë kompletisht, për shkak se uh, shqiptarët nuk ka rrinë të konvertohen tërësisht uh, brenda islamit si një cilës specifike uh, godja uh, përthuisja themelore e, e asaj për andurije dhe për këtë rësuje ka pas uh, shumë dalime dhe edhe brenda teritorëve të saktumë pas e kemi rast në kriptokatolicizmet ku dikush e ka pranu emrat otoman për mjushbank taksave për nuk e ka pranu mrendan shpi dhe më ato veçori lindore Uh, por është interesant që edhe në brenda saj perandurije, prapë shqiptarët të nësilme një mentalitet përëndimore. Kemi rinjë në komtare shqiptarët cila vepronë mbi baza të konceptit përëndimor mbi në dhe shtetit. Do më thonë, ata që neve në kanë uh, në kanë udhëzu uh, drejt, drejt, drejt uh, harmonis, de, drejt, uh, drejt kriimit, fushizimit kombit, do thonë, vinë për njëzët që kanë pas orientim përëndimor. Kështu që, që nga zanafila nga gjua indo-evropiane, për me përmbyll, edhe intervenimin atës është të bazum në mbi, mbi, mbi të drejten uh, që është shprej shumë herën publik që është që është e branshme Evropës. Dëmë edhe ti me e dashme e konsidu vetën, për te,